Po sprovohet për nga meri Allahut dhe me ftoft. Pra ato të cilët sprovohen ftoft. Ditën e ftofta, të da kujtojnë se për nga meri Allahut ditën e azabit është sprovu me ftoft të më dhe erë dhe frim. Nuk është pa ftoft, nuk është përjetu a i ftoft si kur ditën e azabit. O dhe i përna transmiton dhe thot, dhe gjoni vlezë, se sa ftoft dhe thot meri madh ka qenë, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, pasi që pa dal një erë ftoft, koha ishte e ftoft, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, cili nga ju, në mesin e të cilve ishte Abu Bekr, në mesin e të cilve ishte Omer, në mesin e të cilve ishte Aliu, mesin e të cilve ishte Othman, ishin shok të për nga meri të Allah, dhe për nga meri Allah të drejtu dhe thot, cili nga ju shkon mi ben lajmet nga armiku, cili aj gritet sante, shkon të armiku dhe në njofton se qisha shpuna e tyre, tha do t'i lutëm Allah që të jetë me mu në ditën e gjikim. Të jetë me pejgamberin Allah në gjenet. O dhe i fatha asë një oni së përqit, asë Ebu Bekr, asë Omer, asë Othman, asë Aliu, asë një oni së përqit, A Zubejr, Trimi Rav, Zubejr ibn Awam, cili nga ju thot, shkon këtë ftoht, të armik, mi ben lajmet do t'i lutëm Allah të jetë me mundi të në kiamet. Ta esht, asë janit përgjigj, do t'be amiri Allah, cili nga ju, ngritë dhe shkon me ben lajmet, e armikëve të Allah do t'i lutëm Allah të jetë me mundi të gjennet. Përgjigjet asë një orë. Atërë tha, pejgamberi Allahut më drejtu dhe tha, kom ja Hudhejf, gritu ja Hudhejf. Tha, kur ma përmeni emnin, tha se po të qare, po ungrit. Shko të pejgamberi Allahut dhe tha, shko meri lajmet prej armiqve dhe ke kujdes që mos të hetoj. Tha pasha Allah, dhe që jam grit pi vendit, tha jam dze si kur me qenën në banjo apo sukur mos me një se kofto. Ta shkova e parë se ishin shpërndo dhe ato kishin ftof. Pa ta tha e hetova se ato gjithashtu kishin ftof si që kishmi ftof. Mirë po ne shpresonim diçka që ata nuk shpresonim. Ta u dhejva s'kam një si s'kam një ftof. As shkurje, as nardh. Ta ku shkova e parë që po suvjoni penzem të shpinë, kazjarë. Dhe e mora që shigjetën e noa në shtiz dhe pequ. U ka kujtu se pejgamberi Allahut mos të hetoj, tha e në olë. Tha u si ta mbisë e du me doj. E tha i urdhin e pejgamberit Allahut. Tha u ktheva e njoftoha pejgamberin Allahut. Tha vetëm se jam ullë, tha fillova mu dridh pej ftoht. Tha pejgamberi Allahut më mbuloj me një gjibe që e kishtë rezerv. Tha kam flecë, kam ni, kam botë shumë derin më njësë. Vete me kam dëgju për nga merin e Allahu duke më thonë O që mafsh ngritu, o që mafsh ngritu Ta u dhejfe rati Allahu të anë Pra u leo të ndërshëm Sprovohet për nga meri sallallahu alaihi wasallam Në betejën e Ahzabit apo Khandekit Me sprov të ronë Mas 24 ditëve Allahu ja shpartallon ush e shpartallon ushërien Oshtrien e moshrikve këthen, pa i ndodhë dhe një telashe për nga meritë Allahot.